Mirë se erdhët në emisionin Star Memory, këtu në Star Plus TV. Këtë emision, si dhe programacioni këtij televizioni, ju mundi diqni përveç se me antenë të thjesht edhe në paketin kablore, APCOM, në kanalin 146, por mund të diqni edhe nga gjithë bota në opcionin Livestream, në website-in tonë zyrtar www.starplusvistv.com. Dokumentari sotëm Star Memory është një dokumentar biografik, ku në qendër ka një personazh mjaftë njohur, ka fotografin e mirë njohur shkodran, por edhe më gjerë, shqiptar, Shan Pici. Në këtë dokumentar biografik për Shan Picin do flasin njëra nga vajzat dhe njëri nga djemt, do flasin gjithashtu edhe njëri nga nipat e Shanit. Ndërsa në rrafshin e fotografëve dhe të kolegëve do flasin Petrit Kumja, i cili ka qenë një i njohur dhe gjithashtu një fotograf artist i merituar në fushën e fotografisë dhe më gjerë. Do flasin edhe kritiku i fotografisë Besim Fusha. Në këtë dokumentar biografik, ne kemi edhe diçka mjaft interesante. Kemi intervistën praktikisht të fundit të Shan Picit, i cili ka dhënë për televizionin shqiptar. Intervistë e cila ma ndaten e vitit 1974, pra 2 vjet përpara se Shani, fotografi i njohur, të ndërronte jetë. Shpesh harrohet se fototeka kombëtare Marubi përfshin jo vetëm fotografi nga tre breza fotografesh të familjes Marubi, por edhe veprat e fotografëve të tjerë të mëdhenj shqiptar. Ndërta është edhe Shan Pici. Deri në kohën e Shan Picit, fotografia në veri të Shqipërisë ishte përqendruar në qytetin e Shkodrës, rrës Alpeve të Veriut. Në vitet 1930, Pici e mori artin e fotografisë me vete në Përmale. Ai ishte fotografi i parë shqiptar që hapi sytë dhe objektivin aparatit të tij fotografik për bukuritë e mjedisit natyror. Që prej shekullit të 19, malësia Shqipërisë së Veriut e arriqme vetëm me shumë vështirësi në përshtigje mushkash, si dhe kultura veçantë fisnore e banorëve të saj i kishin magjepsur ulltaret. Tregimet e para të sjella nga alpinistët dhe ulltarët e guximshëm me styre dhe gra e mrekulluan publikun evropian. Në vitin 1936, në kohën e mrejtit Zog, u ndërtuam në fund një rrugë malore për në theth, në tokën e Shaljanëve, rrugë kjo që e hapi rajonin disi. Shan Pici kaloi andej 2 vjet më vonë, në 1938 me aparatin e tij, për të bërë fotot e para të rajonit të kryera nga një fotograf profesionist. Pamjet e fiseve të shales dhe të shoshit, të pukës dhe të pultit, dhe të mjedisit natyror të egër në cilin jetonin, apo më mirë në cilin përpiqeshin të mbijetonin banoret, përmbëjnë majat kulmore të artit të tij. Malet i Dukagjinit janë ende ndër vendet më të thella dhe më të izoluara të Evropës. I pari që ngërtheu shkëlqimin e tyre të moçëm ishte fotografi Shan Pici. Familja Pici është Kolpici e Gjyste Pici, cilët kanë pas 4 djelm e 3 varza, ku 3 djelm janë marë kryesisht me pjesën e fotografisë, kurse një Luigi, aja është marë i shkullume dhe ka marë një drejtim tjetër që ka kënë mësusia. Baba ishte i dyti, kishte një motër matë madhe, ma ndajna vite Shani. Edhe, si kur i bite përgjithsia për më dhanë, edhe i kontributin e vetë me një mu shpinë, se i ati punote diqka, është kënë marë me shqitje ushqimore i hera. Ma ndajna nuk i pati sukses si duket, filloj edhe me qep veshjet kombëtare, gjamadanet e këta gjanët kështu. Edhe kishte nevoj për një nimës, me një mundi kusht është nga këto fmi. Shimet i këti se dhe me këtë nërdjem t'ishtë e maj mali. Kur është pakzua, pakzu Mark. Ma thonë e këta si në vastim, si me thonë, ja kanë vushën edhe i kome të shënë vazhdimisht. Qipnis, që i qoshin kartulina, jo për kshnila, jo për emel, jo, ja kanë shkru Mark. Mark Pici vinshin kena pos, dirvon kena pos kartulinat e tia, shkru me emel. Se ashtu e kanë ditë fillimin, më me në rojë puna.
Plejada e pare e fotografëve shqiptar që njohëm krijoi një traditë vyrë në fotografi. Kjo ndikoi në formimin e një brezi tjetër, ku shquhen individualitete krijuese me këndvështrime e stile të tilla që ti imponojnë ti studiosh e ti klasifikosh. Ndërta, zën një vend të rëndësishëm fotografët Pici, me Shanin, Ndrekën e Tefën. Fondi i Pici rruhet sot në fonotekën e Shkodrës, që është i pari institucioni till arkivor, ngritur mbi baza shkencore. Ky fond përbet për mbi 50.000 negativësh në xham e celuloid, një fond i pasur për nga numri e tematika, fryt e krijimtarisë së vëllezërve fotograf Pici. Nga fondi i Pici do të shojmë son të krijimtarinë e fotograf Shanit, me i vjetri dhe i pari ndër vëllezrit fotograf, me materiale që gjetëm si në fonotek, ashtu dhe në familjen e fotografit e që tregojnë ecurinë e tij. Por, si u lidh me fotografinë Shani? Kur? Ka qenë një ndaj natë vonë e vitit 1912 në Shkodër, kur Luigi Gurakuqi ka biseduar me Kelma Rubi për të marrë në punë një djalë të vogël 6-vjeçar nga Picajt. Mjeshtri i madh Marubi ka pranuar. Shani ka filluar punë të nesërmen si shagert në studion e famshme për të tërë Shqipërinë atyre viteve. Tek mbrëmja dhe vetë Gurakuqi nuk do ta mendonte kurrë se kjo shkuesi e tij do të lidhte prjesisht Shan Picin me fotografinë dokumentare dhe artistike shqiptare, duke i falur këtyre dimensione të reja. Që nga ajo ditë e vitit 1912 e deri në pranverën e vitit 1924, Shani vogël do të punonte rregullisht në dyqanin e Marubit. Vetëse punët e tij do të ishin tepër të rëndomta. Ai merri me larjen e fshirjen, pastrimin e studios e deri tek bërja pazarit. Gjithsesi, me gjithë etjen e madhe, ai nuk do të merrej dot me fotografinë. Veç hera herës kur mjeshtri Marubi dilte nga studioja, shumë kurioztar afrohej aparateve e humbiste në atë botë as të dashur. Dikush u ban fjalë mirë për tek Marubi. Edhe i eci fjala, ky në moshën 33 erdhe po filloi punën te Marubi. Në atë punë e rëndom që mund të bante, dhe më tha një fëmi kaq i vogël. Çfarë bante? Në procesin e fotografisë, përveç larje, stampimet e këto njëri tjetër, është edhe një proces më të kohë shumë i lollshëm, që mendoj me rrah trumën të shepar, dhe për me dherë ujë, që se si proces e donë që një 20 minuta ujë të rrjellshëm fotografia. Që mos të humi mas 10-15-20 vjetë të fidoj të i dalë boja, të fidoj të dekompozohet, si me thanë, ngjyrat. Edhe e kishtet nevojshme, ky ishte aj i zoti asaj trumës të shi. E ishte i detyru me... ishte i detyru me shku me rratë trumën kë. Unë kam një 2-3 foto që është në tavolinë të punës të Marubit. Një. Dhe një foto tjetër që është kur kanë shku si duket te Kisha Malle në Shkodër, ka pas në i martesë edhe ka kanë iftum Marubi, Keli, për me fotografu. Edhe ka marrë dhe këte si shëgërt të ashtë si nimës, me ato çantat e aparateve, me ato stativa, ku nuk që ka mund të këtë. Edhe është një foto ku është baba, është edhe Kelma Rubi. Ty dargu njerëzë, ty bate punën e tyne me hapë, në liru vendës, dhe vitin nusja me gjithë dhandrin, e s'kishtë se ku, me disë kalablekut. Është foto e bukur kjo. Lezeqen të në thanë që diftonë punën e ti
me zotnin, me pranarin, me mjeshtrin ma mirë me thanë. Është vendosë së fund me e pashme në internet një fotografi e Shan Picit, që mban datën e vitit 1924. Figurojnë tre burra përbus një tavoline, me hapsinën e katërt të bollshme për veprimin e fotoaparatit. Përballë objektivit në mes Kel Marubi, usta i Shanit, pranë Ashkelit Sul Bejlegu dhe Sul Melika, Merinor se Keli, jelosh të pashëm, veshën shik me zeza. Të tre janë të veshën shik edhe Keli, të tre shëndet plot, të tre mustaqeli, në respekt të modës e kohës. Zdim nëse njihen miqësueshëm dhe pa hiç interes. Nuk dim nëse tre burrat janë në fillim asë në fund të bisedës. Zdim nëse janë ullur për ndonjë ndërvarësi shkresash. Vetëse serioze bindës, veshtrim gullës, të rehatuem, me dukjen e mërthyeme në mes të mërzis dhe nërqeshjes, për ligjin qastin e vlerë në plot dëshamirësi, paçtimi. Janë do shkresa në tavolinë që zdim tamam për që thonë, base edhe ndonjë ndasi ligjore me sustaj dhe qirakut, ndasi mbi firmën garante të ligjorve, nga se në cytë përkështu vindodhja, vidi 1924. Sidosësi, qast figurimi përjetësueshëm dhe vulshëm, i mbërthimi të duarve mbi shkresa, mbetet i papam që kundi. Edhe për kaqë sa thonë këtu, veçantë, i simetrije qast gjetën e duarve, plot funksion, mbeten beslidhje shqiptare, pa hiç shtiri, mbeten merit, mbeten veçanti unike, dhe me vetësi një fotografi me plot intuit artistike. Pamja fotografike që i thot të gjitha, edhe prapse prap të mban gjatë për të tjera domethënie, ngre vlera për autorin në shkallinat e artit. Me ekipin tonë të gjirimit kemi ardhur në Shkodër dhe ndodhemi në këtë qasë e pikrish në shtëpinë e veteranit fotografisë, e njëri prej fotografëve të vjetër shqiptar, Shan Pici. E gjetëm Shanin në dhomën e zjarit, aty edhe po fillojmë bisedën me të. Shoku Shan, ne dëshironim t'ju kishim pranë nesh në studio, ku na thanë se për arsye shëndetësore nuk mundeni, atëherë ardhëm ne tek ju. Shumë faleminderit për jush, që në keni urnuar, na keni ardhur, na ju kemi dëshiruar që të shifëna me kohë, por mjerisht, ndodha i smut e në ardhë, të ju nuk mu ishe. Si do qoftë, ardhëm ne të kju për të mbajtur premtimin që u dham telespektatorëve dhe pjesë marsëve të emisionit, të ciklit emisioneve për fotografinë. Dhe a ju kujtohet kur e keni nisur profesionin e fotografit, mi fjallë si thonë ndryshe, kur bët të shkrejin e parta aparatit fotografik? Kam bon 1924. Keni qenë i ri, sigurisht, kuptohet. Me që rast, a u kujtohet që fotografi bët atere? Cila ishte kjo fotografi? Një fotografi të një fëmijës. Një fëmijë i vogël, që kishe kojshi, edhe dishroshe në i banë fotografi një fëmijës. Edhe në në zi qpritme, se ishte sefti a parë, që të baj punë me një fëmijë. Kjo ishte një portret? Kjo ishte një fotografi, një poze naturale. Gjithka qa pa, gjithka qa kuptoj aty, ju ngullin në trunk, ju ngullin në menje, që mund t'i bate vetë dikur ndoshta. Fidoj vetë me saju në një obor, për thona diku, ku sheftonte për me bane i fotografi hi. Shkonte dhe kryonte vendin se ku do bëhesha e fotografi. Burë, gru, me një 4, 5, 6 fëmijë aty, nane, babe, ku shëti se qarë, ato, njerëzit e vetë. Edhe e gjente vendin, gjente kohën, kur vite edhe drita mirë, që mos ta shqetson të dritat e vitë nga mrapa, nga ta borët e bukra shkodrane që gjithmonë i kanë pasë si kopshte me lule, me shermasheke, me kësi gjethesh këshu. E gjente në i dhe në bukën, në i strukë, në i qu, dhe bëdhe ta fëra. Masi aty ka marrë impulset e para, frëmzimin edhe që e ka pa vedin që ashti aftë, edhe dhuntin që e kishte naturale, a i mori korajon edhe menimen të miqve të shokve të babës, pra të kolës, a i arriti për me siguru një aparat,
ku me te filloj të bëj fotografitë e para. Nuk e di se çfarë aparati ka pas në atë fillim. Nuk e di, se ma vonë është bëhë me një aparat më të mirë mandena. Por kështu fillu në dhe shkodrant mandena e pa, o, oh, sa bukur, pa sa bëhë shani. Te fotografin, sa bukur me... E kërkot edhe ai tjetri, se dikush e ka pakte, e kërkot edhe ai tjetri. Shani, deri sa... Arriti me bëndi diçka, arriti me mlelë diçka ndoshta, që me mujtë me bëndë për allë dhe me hape i dugaj. Edhe diku të pashku të dugaj të reja, kërshi bankës, ku ka kënë banka, e aty gjeti një familje diku që kishte edhe dugajnë, po kishte edhe një abara në imrapa. Edhe aty u saju këj me një dugajnë bajagi. Të mirë, dhe më thani, jo, në imrakulli, po bajagi të mirë, kështu një qenër. Edhe duke dalë për jashtë a kësaj nga anë imrapa, arriti me bë një atelier. Një nërtes e vogël, do të thonë një kaqe se jo më tepër, me një gjamlek për para, këte ka ishte borri, dhe këte ishte mur, edhe tavani prap me gjam, do të thonë me çfrytzu dritën e natyres për me bënë fotografi në studio. Një këte realizoja që filloj punën aty. Ishte keq për një aparat të mirë, të filloj me punu me këto, qa mujti me kushe ka një mu, për një aparat do qa do. Edhe ja vuni synin një loj tipi, në ato që kanë kanë matë kohë, me fut kryt mranda dhe për me vun fokusin e këshu, në atë modelin e vjetër. E diku gjeti një aparat, një model aparati, edhe bizedoj me një në dogan, dogana pas a kënë tek pazari vjetër, në Shkodër. E aty bizedoj me dike, ai po si më të ta biu në ty këte, në s'ki marak. Po nuk e di sa ta më kushtoj, hajtë se regulojmë atë punë, punën e kushtimit. Jo vetëm për aparatin, po dhe transporti për ta prunë deri aty. E ju realizu kja, ka një aparat i mall, prej drunit, që i merte formatin 10 me 15, gjamin negativi 10 me 15, kanë ke me gjama më të kohë. Aty u regullu ma të e mori atë aparatin me shumë qef, me shumë gëzim ma se po vjene po njallet të që po fërcohet edhe e përdori për studion e vetë. Pas pak kohë punë e pavarur, Shanpici hap studion fotografike në fushën e qeles në Shkodër, që një studio fotografimi me bagjen prej gjami dhe një laboratori vogël, punët o bënë me cilësore, por mjeshtri nuk u kufizuar brenda studios. A i vjoj fotografimin e jetës shqiptare, madje edhe për te Shkodrës, anë e këndë Shqipëris, veçanërisht Alpeve të Veriut. Për te genit artistik që kishte Shani, në Fotopici, në studion Fotopici, punonin të dre vëllezrit së bashku, edhe pse në fillimet e ti Shani ishte i vetëm, pasi vetë mosha nuk e lejonte që t'i bëheshin krah pune edhe dy vëllezrit, por me kalimin e kohës, e gjithë studio e Pici mbahej nga tre vëllezrit dhe detyrat ishin mjaft ndara. Ndaj nuk duhet anashkaluar edhe dy vëllezrit e tjerë të Shanit. Vllai i dytë, që i bie Tefa, vllai i dytë i Shanit, merrej me marrëdhëniet me klientin, por edhe me punë të tjera të rëndomta të cilat ishin mjaft të domosdoshme për mirëmbajtjen e studios, ndërsa vllai tjetër, vllai i tretë i Shanit, Ndreka, merrej me punë laboratori. Ai lante filmat, por edhe në mungesë të Shanit kur Shani ndërmerrte ekspeditat e tij normalcitë e Shqipërisë, ai shkrepte foto në studio. Ka punu vetën fillimisht, për asy se vleznit i kishte matë vegjel. Mandajna me një herë jashtë afru edhe vlej i dy Tefa, ku kanë punu për disa vite me rralë, deri sa edhe Ndreka, baba jem, arrin një moshë
4-15 vjeqare që shani e ingrenën e fillan e t'ja mësoj zanatin. Nuk ishte vetëm baba, tha që ishte dhe Agja Ndrek dhe Agja Tef, ishin të tre këta që bashkëpunonin për këta punët. Agja Ndrek ishte laborant, ishte i zoti i laboratorit për stampimet e se nuk u merte një njëri me gjithë proceset, se përshë majtë do dhe dugajo. Kanë fillu me punët e thjeshta, deri sa ata kanë fillu, do më thonë që e ka pa që ka avsi Ndreka për me marë përsi për mamena laboratorin, shkrepjen e aparatit në studio, se mamena vazhdimësia punës ka kriju që shani ka fillu për me lviz, për arsye se edhe vetë natyra ti ishte, dhe më thanë, ki ishte ide të një artistit që i pëlqete natyra të cilën ai do të ta fiksote edhe ta kishte, dhe më thanë, afer malin, malësort, veshjet e tyne, pra aja dëshira ti për me qmu vlerat e malësis. Kështu që natyrshëm kur shani mamena delte në fotografim në natyrë, atëherë ishte Agja, baba. Baba natyrisht pra ka kry edhe procesin e studios, edhe njëkohësisht edhe të laboratorit. Ku laboratori mamena gradualisht erdhi që aty mamena kje ma i pështetën, ku bo një specialist njafti mirë, i njohës i mirë i dritave të cilët doshin të fiksoheshin letrën fotografike. Edhe kështu kanë punu zbashkut të tre vllaznit deri në përfundim të shkur janë kërku për më mëllë dyqani edhe me hynë kooperativë. Pak sa të shkrume për Shkodranin Shanpici nga Besim Fusha. Kur ngulim vëmendjen mbi hapsinë fotografike, ndodh dhe të themi, ky fotograf ka sy. Një punë fotografike që të përnzit, mbetet produkt, rjell, një fotografi profesionist. Syri i profesionistit për cilat të vlerë të arritje suksesive, që rallon autorin artist deri në personalitet. Në vjeljen dhe transfigurimin e pamjeve reale, artisti i fotografisë e ka domosdoshmëri veshtrimin mjedisor me çka për rrotull. Po atë sa edhe tekat, gjestet, ase shprehit njerëzore. Për te çdo arti tjetër, kjo përparësi për këtë fotografisë, vjelja ndriçimit mjedisor, po atë sa edhe nurthanja e shpirtit njerëzor, do sy vëzhgues fin, për t'ja ndalur ngutjen lëqitësit njësor të fotografisë, dhe lëqitës njësor bëhë shkur, menge, përthith, thirrje shlirje, në ntrysni, zymtin e loshme, ta shtyn imazhi i vjelur me sy shpirti, imazhi që ta shmekarkoset për balë gjukimit tënd. Ndodhë kështu edhe për balë do pamjeve fotografike të Shanpicit. Janë imazhi të vjelur me sy shpirti, nga përzgjimi me nge, imazhi ka rënë në grask, në vetishë, ka një thirrje të shlirisë objektit, ka një puqe që rrok pamjen me plot jetësi. Shanpici mbetet artisti i vjeljes fotografike. Unë shkoja shpesh në Shkodër me bë reportazhe, sepse kisha edhe miq shumë. Edhe ndër ato më shumë, të ishte Marubi, ishte edhe Shani. Edhe. Shani më shftovi në shtëpi. Edhe ishte gjaja më e gëzueshme ime që unë të shkoj ke Shani dhe që të bisedoj me gjatë. Një njeri i butë, i urtë, i menqur, dashamirës, i komunikush, i pasion u shumë. Me shumë pasion për fotografin edhe fliste për profesionalizmin e fotografis. Edhe unë e deklaroj që Shkodra pa Shanin, si fotograf, nuk mund të ketë një zhvillim fotografisë të fillimit, si që ka Shkoda që është autore e krijimit fotografisë parë shqiptarë.
dhe mos ishte shani atyre si figurë kryesore. Jo si nxënës, po si mjeshtër, si profesor i fotografisë. Veçanërisht për pasionin e tij që të fotografoj Alpet, fotografoj malet e Shqipërisë. Të pat përsëritura janë ato sot e kësaj dite, fotografitë, që shkosh t'i bish me ato pajisje të rënda në krah, me stativa, me çanta, me torba, me aparatet të rënda. Më kujtohet të hetësh, e të zënë ata rrugës, maleve të flesh atje, e të shkosh në Valbon, apo të shkosh në Dukagjin. Edhe të presh dhe orën kur do t'i fotografosh. Dhe ato kompozime perlë që i ka bërë ai në atë seri fotografie. Çfarë fotografie keni bërë gjatë profesionit tuaj, gjatë gjithë jetës, me fjalë, nga fillimi deri më sot? Cilat anë fotografike, cilat gjini fotografike ju kanë tërhequr më shumë? Tërhequr më shumë ka natyra. Por fotografie kam bërë në pozë, kam bërë edhe një studio të vogël i herë pa ta hap. Po, një fjalë keni bërë edhe në studio, në studion tuaj? Po, si. Kam punu në studio, ma ne jam kap edhe me natyrin. Se natyra më tërhiqte ma tepër. Po. Kështu që shumë herash kam mëllë edhe dyqanin, edhe kam altue me i javë deri në muaj gjatë maleve për me bërë një koleksion të natyrës. Tu të që filloj hyni kë, mua beti me fillu me marrë edhe malet. Si duket se ku pasë, ku shithase, me ke ka diskutu, se nduka ju silëshin njërës të mirë, njërës me kulturë. Aty filloj mandena kë me marrë, me fillu me bane i shetitje në për male, në për kërë. Edhe nisi nga bjeshkët, doli me në një shokë, me në një mikë të vetin, dhe mërshin edhe në një nga ta malësort, nga ta trimat, me drejtu edhe për rrugën edhe për me pas një njërit me vetit. E nga ta fillojnë mandena duke shku me gjithë malet më të bukra, ato malet tanë të bukra janë. Po nuk i vite drita si ç'duhet. Nuk i vite drita, pra ndaj shkote deri aty, gjete pikën se ku me fotografu, edhe si ishte i knaqën me dritën, si mi jam bëndek, mi jam bëndek. Kjo, nësër na dhe i bje drita mirë kësaj. Pra mena, po rrimë sonë të këtu, gjeshe një mikë, një shumë, marësorat edhe kanë pritë. Ma të gjendjen e tyne, ma të mënyrë se që kanë kenë, po kanë pritë se diçka kanë pasat, nuk kanë kenë kretë. Kanë pasë bakti, kanë pasë një edhe. Aty gjeshin, fleshin atë natë aty, atë nesë me nade, po të gjete pikën me stativ, ishte edhe stativi, jo vetëm me stativ, edhe gjete dhe bata atë shkrepjen që kishte me nuk. A i ka shku, zakonisht, ka fillimi i verës, edhe për tre mujtë e verës, a i ka punu atje. Ka ardhë 3-4 herë me anë aty në 3-4 mujtëve që a i ka naj atje, po, ma shpesh jo. A nisë gjithmonë me kajnirë e ka pas me vedi, o një shok. Shoqni ma të epër, se njërës të shpisë nuk i ka marrë. Ma të epër me shoqni. Gjithkon kam shku në për shpijat e malcorve. A dan me që zoti shpisë për natë, ku i ka dzonë nata, kanë gërsit një derë. A të mënena në ta. Malcija i ka pritë gjithmonë, ka zote që i ka pritë me qefë. Me gjithë që kanë posë në shpi, ja kanë shtëru mikur. Në Skoliqi, ka kanë marakli për me pa, duhësë edhe ka shku dhe ma përpare ka pa. Po gjeti bashkë me këte u bëndu shokësi me dhane dhe. Po nëse kam ditë këtë muhabet, që baba ka dalë me Në Skoliqin. Së në kishë thanë në herë, sa që më kam ikë 18 vjeqë për e shpijet. Fëmi. E aj nuk ma, nuk a ullë me më thanë në herë që kam dalë me shetit me Ernest Koliqi u përmente për tjetër gjanë. Nuk e do të kush këtu në vendin tonë. Edhe kështë që kishte frikë si duket, më hapet më abeti që pas a shku shani me Ernest Koliqin. Duke të treguar këtë fotografi, mjeshtër shani shërëtinte e kujtonte. Një ditë në zetë gushti, kur zbrisje në Shkodë nga bjeshkët, haskët të grupë malësorës që nise për rrugë, 6 orë largë.
Esnin kokullur në habet e tyre. Nxjerr me të shpejt aparatin dhe fotografoi. Kur ngrita kryet, pash se ata, burra e gra, ishin shtangur në vend, si me i pas dhan dikush një komand të rrept. S'kisha kohë me u habit. Më plaku që u thiqte grupin mu drejt uaj prekur. Mo bre zotni, na ke korrit. S'kena me dhan kur gja bre zotni, veç një këte krype do barë në përcmuën. Kuptova që kisha ba një gabim dhe përgjigjem. Po kjo nuk ban as gjamër, mik. Dhe plaku me njëherë. Ashtua, të falë zotis do të një, e të rritë erzi e ndera. Dhe përsërime atë komandë të quditëshme, u vunë në lëvizje. Mu dukë se pa dashur, i pata fyër në mjerimin e tyre. Me njëherë sa vite klienti, e priste një pjestar, pra agja, baba, agja tjetër, ishte në banak, ku aje kërkote për me ba, ata i mërshin emnin, kush jeni, kur keni lin, mërshin pra një datë eksakte, edhe një kusisht, pyqin, dën me e ba vetën, dën me e ba me gru, me ke ishte. Pra gjithë shka e mërshin qenim, që në fazën e parë. Atëherë u njitën pjesën ateljes, ku edhe u bate edhe fiksimi i momentit për cilin ata kishin ardhë, që është fotografia. Atëherë ky negativ, masi u late, u zhvillote, u merte dhe përcaktoshin, u shkruten një cep negativit ku ka pas një hapsin dë bardhë, si kur njës, u shkruten numri i regjistrit edhe viti, me cilin mandena një këtë negativ, këta e vendosin si mas numrit edhe e kaloshin në arkiv. Pra e kaloshin, kishte një mas aja kotin që pranote prej njëshe dherë i zeta 5 muajt sa kanë këha negativa, u mëllëte edhe kalote në arkiv. Pra gjithmonë masi ishte kry stampimi, ishte marë fotografia prej klientit, shpesh herë kure shifshin që nuk janë të sigur në lidhje me momentin e fiksimit, ta me i herë kanë hi edhe kanë la negativin, e kanë pa, ja duk që ka defekt, kanë marë edhe kanë ba me një herë. Pesri pa largu klientin, ty e majt, aty edhe kështu kanë vepru. Pra në pjesën e sipër të ateljes, ka kanë edhe një lomë territ, e cila shërbete për nëshim për vendosjen e filmave në kasetat ku du të hinte në aparat. Në të sinë matë madhe e kishte se me të ardhë prej anena, me zi shprit e herë më rahatua, më ula, më shplama, se dhe ditë në malësi. Por kur vite puna, me dalë nesër e fëfidhu me la plakat, me la gjamat negativat. Ishin gjama 10-15 mojeta, gjamë kaqë, edhe me la negativat që janë ato praqeset në rësin plot, me temperaturën e ilaqet e me kohën e zhvillimit e jënë në to procedurët e zakonshme të fotografisë. Aja aparati mëllë kishte 6 kaseta. 6 kaseta, si që mund të them për këta, po të mlaja, 6 kaseta. Dhe u mushte me 6 plaka. Në të 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kjo ishte vetëm një shkrepje. E kishtë logarit, s'ka pas ekspozimetr, matës drite, po kishte synin ekspozimetr, atë e logarit e drite në kohën një në tjetër, dhe i lante ato plaka. Kur ishte atje në mëlsi, ju do të pa tjetër me i nëru, me hje këto që janë ekspozu, edhe me fut tjerat pa ekspozume në këta. Edhe gjente një mënyrë kishte një farë dubelsak, ishte një farë, si fund,
Një dhëmë e anë, pasi punë jes teku kështu, që futë durta dhe këte ja dhane dhe bate veprime të të mërë anë nërësin. Dhe hishe këta plakat dhe vete plakat e tjera, pa ekspozume. Kjo ishte. Kur vitë aty nuk hajtë ashtë vitë në debrator, e do të me la plakat. Futë këta një, dy e pa jera, si është me larjen, mos ndoshta duen me lani fje kohë ma te, për që të vite negativi ma cilësor. I lanta të plakat, i shplanta i njën e tjetë, në ufashin, dhe me njëherë me bane i stampë. Me bane i stampele. E bada të stampen një kornisë, dhe kishte një vetrinë. Që që ka duke ajo një vetrinë. Kishte një vetrinë dhe vetë aty në vetrinë. Dhe ky, mu këtu, kishte vetrinën. Dhe këtu kishte atë telajën ku fullish për me rritushu. Dhe në gjote njërët e që vishin me patë vetrina. Vishin një, pasa shku shanin, prap në malësi. Edhe vishin e, vishin, ha më shumë, pa ku ke ken? Kam ken, duka gjina, biku tjetëra. O, sa bukur më më pëlqeja fotografia, sa bukur. E kishte knaqësi. Më levdun, ata ma panë punën dhe më levdun, ju pa të qefi. Si duket kjo ishte, që nga të mundë me shku prap atë. Shku prap pas 2 mujë, 3 mujë, sa vitin tjetëra. Ai veç kishte dëshirën, pasionin, që brende, kishte lindur për fotograf. Todi, mënyrët se ku e gjente burimin për të pasëru, ishte një merit i tia, do thash, se krimtaria kështu është, edhe i që këndon, si të bëdë që të këndoj më mirë, a i që piktoran, a i që shkru në vargje. Si i ka bërë a i që të gjej vargë që tjetë e bukur, ting loj, që tjetë poetike, që tjetë të ketë muzikalitet vargje. Kështu ishte a i. Fotografia tje kishte muzikalitet, kishte poem, ishin poema, se cila fotografi nga to. E të lexosh vargjet e në infrashrit, apo qaj upit, edhe merë një fotografie në përshtatja. Ashtë aty aty, o malet e Shqipërisë, se jo blurën e fundusht. Merë një fotografi të Shampicit edhe vinë aty vargje edhe bënë një fletë. Kartoni, e kaq, është e bukur, e shijon një liu, e kënaqësi, se fotografia në fund funit, përveç informacionit, përveç mesajit, s'jel ka dhe atë misionin tjetër që e pëlqen njerëzit të kënaqësis, e merë dhe e varë në shpi. Për çfarë varë në shpi? Fotografi më të bukur, që e bën atë të ndjehet i gëzim. Ta fotografi, këta fiksime që i ka bërë natyrë, pra që i ka kënë mali, veshja, momentet e nëryshme, të cilat aji i ka vlerësu që janë të vlefshme edhe për treg. E ka përdurë dhe kanë kriju kartulin. Një kartulin e cila u përdurëte për përshnetje mes njëni tjetëri. Këta kartulina, me qa ka mundije, janë kanë dollë edhe jashtë Shqipnijet, ku edhe është bërë edhe tregtimi, edhe një kusisht edhe, si thush, reklamimi e Shqipnijës pjesë dëverjot. Ma vonë, kur hyni Italia, kur hyni ushtartë italian, edhe ushtartë Gjerman, ato kanë konsumu shumë. Kanë ble nga këto kartolinat, i matën kishte një vend, e pam duket aty të ato fotografit apo ta diftoj, edhe i vendos ato kartolinat e ndryshme, ato mërshin e i kartolin, shkrushin e i gjam rapa, edhe janë nisin njerëz vetë që ja ku jam në Shqipni, që ka këto mrekullin e ka. Ashtë koha Italis, ashtë një kohë që të lvizin ushtartë italian, edhe natyrshem, atëherë ishte diçka për me afru familjeve, ishte një fotografi që jena në filan dhamë në atje. Edhe kështu që vishin edhe u fotografoshin në studion Picit, por që kishte këta ishin pa mundë shumë për me majtë për kohë të gjatë. Kështu që këta leshin vetëm adrese, bashin fotografi, e këta me shumë koreksi të male, këta
Marrshin adresen, postoshin fotografiit cilat aty edhe i kaloshin adresë ku i kishin familjet ata, kryesisht në Itali. Ku dhe shpesh herë që kam nif, unë kanë përmu edhe falënderime për korreksin që të punës që kanë bëjë herë, vlerësimin e punës edhe korreksin, si në thamë për saj përket dëtërimit që e kam nif këta që me aqu pranë familjes përmërsi se ata nuk i ishin për me tërheg vetë. Se zakonisht fotografia tërhiqet e bandë të thotë hajde mas 5 ditve dhe ditve shkën e tërheg vetë personi ose. Në munges për atë prezencë të në këta, i kanë pustu. Për zgjedhjet e punëve të shanpicit janë botuar kartolina në Itali, Austri e tjerë. Diku edhe shoqëruese e ndoje botimi, jo pa patur parasysh pa mundësinë atëhershme të botimeve në Shqipëri. Ku gjithashtu, për kohën e para luftës, nuk bëhet fjalë as për shoqata a lidhje artistike, për dekorata, urdhra, tituj nderi, çmime e tjerë. Të ishe fotograf për shanpicin ishte diçka e vështirë dhe e dhimbshme. Aparati fotografik ka qenë për të kurdo herë rënd plumb në duar. Atë nuk mund të shkrepësh sa herë të shkrepet në kokë. Të shkrepi aparatin për shanin donte të thosh që së pari të kishte aftësinë për të kapur një mendim, një ide, një objekt që do të fliste diçka nesër në studion e xham të qytetit. Dhe ky çast nuk të vinte kollaj. Jo rrallë kishë ndollur që mjeshtri mal të shkon të 2 apo 3 ditë në të njëjtin vend duke pritur, duke jetuar magjinë krijuese dhe fotografisë. Është ky një shkak që kurdo herë përball fotografisë të ti përjeton qaste nga me çuditshmet, qoftë trishtimi qadrave Rome, qoftë gëzimi këngëve të tyre, qoftë meditimi e thellë një djali me triqe të arnuara, qoftë nga zllimi i dy hajnave për kecin e rrëmbyer diku. Çdo detaj i fotografisë së picit nuk mund të mos çik thellë në shpirt duke lënë aty gjurmë të emocioneve të papërsëritshme. Transmetimi viziv emocional fton hapësira të reja duke bërë në mjaft raste që të largohesh nga fotoja për të ngjitur në ato thepe ku vetëm syri i një artisti mund t'i fiksojë në celuloid. Pici mbetet padyshim një mjeshtër i plekjes natyrale të planeve dhe detajeve që të rrokin. Fotot triplanqe, merete bardha, apo gri kurdoherë në sfond, të të mbeteshin kurdoherë dëshuria ti, përfshinë në këtë sfond edhe lojnë e ti me qielin, loj që e kam bajtur kurdoherë të gjallë nervin e kërkimit artistik. Mi e vendosmëri profesionale, për të patur zili, pici, vedor, mbi, konstruksionin klasik të fotografisë atyre viteve, duke bërë atë më të menduar dhe më fluide. Por s'duhet harruar se fluiditeti i fotografisë së mjeshtrit Shkodran mbetet i gjithë pushtetshëm në brigjet e identitetit shqiptar. Në fillim të viteve 40 janë gjithashtu edhe fotot zyrtare të Bari Ramadani, Hydajet Lezhës, Vasil Shantos, si dhe ajo e fundit e Qemal Stafes, madje Qemali, fal një mitësie të vjetër të teatrit me Shanin, i kalon të vakansët e shkollës në studion e xhamt, duke admiruar e mësuar nga mjeshtri i madh. Babai Qemal Stafes ka pas miksi me familjen ton, edhe gjatë verët Qemali i ri moshatar dikun me babën kam afru një fotografi cilën e ke bashk me Dediakoven, pra në kenë paka shumë një moshi i ka afru edhe ka ardhë vazhdimisht edhe ka majt e ka punu e ka pas pasion fotografin. Edhe kështu që ka ndajt njaft afer për i kohë, gjithmonë gjatë kohës dverës. Në kohën e Italisë patëm bë një shpi këto, tre vlezënit. Ishin katër vlezën, por njëni ishte bani shkollë në Itali dhe e mënun në arsim. Dikua ne nga Malësia Madhe, nëjna dikua tje. Jo nga Malësia Madhe, pa nga Puka, se ka ishte arsimtar. Dhe këta tre, me këtë punë që i banë në kohën e Italisë, në kohën e Gjermanisë, kështu, vendosen me blejtë thop tokë edhe banë një shpi, dy kache. Kishin tre dhoma poshtë, tre dhoma sipër, duket katë, gjashtë, edhe kishin edhe një thop vend këtej,
kishin menur që qa do menur, ta kishin për dyqan. Dhe njenë në katin e dytë, bon, prep atë atelierin me gjam. Prep këtu ta kishin të vetën, ta që mos shkoshin mame në e me qira, herët e njeni, herët e tjetëri. Koridori ko kenë rrëth 20 metri i gjatë, sa tonë shpia, ko kenë koridori ndaqë në katë nëllë, ndaqë katë poshtë. Aty në katin e parë, kanë kenë dhenosën e raftat, të myllën me gjama, më rëndë ko kenë arkiva. Tonët të paketu me kutia, si mas viteve, me numrat për kocë, se kanë kenë edhe regjistrat, që janë kanë korespondu me kutijat që kanë kanë dhënosën, por në fillim kanë punu me gjama, më nëjë më vonë ka kalu në film, celuloid. Fund shpis kanë pa menu që ishë kure kanë ba, që me e pas një si për dyqan. Edhe aty u këthynë më nëjë, banë prep hapen dyqanin aty, pa në rrugicat e thellë. Edhe aty kanë punu begi. Janë munu me i shërby aty në gjama dhe e arkivës me i fjallë. Vazhdimisht, s'kishin nevoj mu pastru, vetëm aerosia që i bashin, i hapshin ata dyrët e raftave, edhe dyrët pa tjetër të koridorit e që komunikote me oborin. Kanë kanë dy dyrë edhe në fillim të koridorit edhe në fund të shpisë. Shani e gjithë vlezni sa ti ishte një kontribut i përbashk, po Shani ishte primari, pra a ishte struktura kryesore e këte edhe ai natyrisht tanë në unishim edhe në mirë si fmi. Unë pak kam kujtes pjesën e funit, por gjithë bëgone edhe me të nime. Pra aja ka ka një pjesë që u dote për më kujdes, se të kenë koridor i gjatë, fmi shumë, lushim, kujdes, po thehet, po bëhet, delma ndajna, eja ma këtejna, pra ka kenë edhe një kujdes për i tanë fmive. Tanë antarëte e familjes kanë pas një kujdes. Shani gjithmonë aty u nite mirë, sikur edhe i përgdhelte. Ata kur hapte ata rafte, ata punë që i kishin lanë gjurmë në kujtesën e tij, se gjithmonë vitet bajnë punën e vet, edhe natyrisht që pleqënia të krijon mandaj edhe emocionet, edhe fillon e shevedin unë që kam shëtit në ratamale, ku kam kene i kam fiksuar, sot si jam i mujtën, po i tu nihem në pasoninë, në knatësinë. Edhe janë gjana që mu më krijoj një grim emocion, më thonë drejtër. Krijimi i kooperativave të fotografëve në vitet 50 të do të rishtonte shumë Shanin, veshtë të tjerave, tregues si plen, do të godiste rënd efektin artistik të fotografimit. Por mjeshtri do të gjente sërish një rrugë për të shpëtuar veten dhe artin e tij. O myllim në dyqane private, edhe kërë hynin në kooperativën e fotografëve. Atje nuk kërkun vetëm Shanin, jo vetëm Shanin, po dhe Marubin, aji Marubi, Jakova dhe Rabosta. Nuk kërkun vetëm zotë të dyqane, po kërkun edhe aparaturat e tyne. Në të kohë. Ajo desht me i qu dhe aparatin e zmadhimit, aparat fotografike, gjitha këta. U desht me i dërzu dhe ata me i qu atje. Se do ishin për me pregatit një dyqantëri, si me thanë, shteti. Ka kenë quajt shërbimet komunale, mësu gabosha. Aty ka punu baba mandena Bajegi, disa vjetë. Ishin bashkë edhe me Gegen, Gega dhe baba. Gega ishe si drejtuz bile, si përgjeci repartit. Edhe ishen edhe këta punojcët tjerë, kanë këta punojcët tjerë. E ty, mërëshen me shërbime fotografike, qytetë. Momenti fështirë ka kanë edhe, jo? Se në kooperativ i herë pikës parët janë marrë të gjitha veglat e dyqanit, kanë shku atje, për me punu këta vetë. Këta ishte gjitha i hargjim që ishte ba për me aparatura, stampatricia, tona kanë shku. Atje për me punu kryesisht në studio, po dhe punë tjera. Se kooperativa ka pas 4-5 mjeshtrat kryesorë. Nërsa fotografë të thjeshtë kanë kanë ka foto natyra që kanë dalë në teren. Këta kanë punu në studio, kanë bërë
gjitha proceset tjera, më nëjë si pas nevojës që kanë pas atë, si mas punës. Edhe retushin, edhe stampimin. Lamjet e ato më nëjë në kanë bo, kanë pas dy varza që kanë punu ma tepër. U vendos që Marubi mori atë iniciativë në i mënyrë apo në i tjetër si që erdi puna, vendosi që t'ja kalot e shtetit. Edhe u krye punë, u bëha fakt. Tashi morën iniciativë, që duket njerëzve që merren me atë punë. Edhe me iniciativë, edhe ju fotografët e tjerë. Si që ishte baba, si që ishte Jakova, si që ishte Rabošta. Ta se katër ishin këta tjerë baba, Rabošta, Jakova. Katër fotografë. E i vunë. Edhe ju merën iniciativën edhe me janë dorëzu. Baba, me mërzi, me sikletë, si këtë ajo. Që e bani aja të gjithë që unë duc. Ty japë, pa ja pa herin, se, hajde dhe. Me pa, nështë me pa likuidu diqka, me ja pa herin, pa jo. E pati zemrim, e pati u mërzit, u dispru, si me thani, nga i moment. Me gjithë atë ajo ba fakti krym. Erdi puna dhe, erdi furgoni aty, ja, zhdi me karotha, me furgoni, se me qenë kanë ma. Edhe ne i qitni të shi. Ata u detyruin këta. Të s'hyni kush ne i marë. Ju vetë pa ne i dërzoni. ju. Edhe i dhoren të hyu gjithë me paketa ku ti janë njerës. Momentet kanë kënë të shtira shumë për te. Se kishte gazep ma me ik e gjithë mundi i tonë jetë që kishte ba. Qysh në fillim të punës ti e deri në momentet e fundit, që ai nuk mujtë ma me punu, po me ti i smurë. E pa të fështirë shumë atë. Po me gjithat i ishte vetë kuha që kje e detyrë dhe e detyrushme aja punë. Edhe i morë në. Mas dozimit negative në fototeken Marubi, i bëmë një kërkesme që motra kreu shkollën e mesme, edhe u pranu që ishte një personi i familje Spici, u fatmirësisht e gëzoj motra Justina, e cila vazhdoj punën në fototek, kënë Marubi krah të zotni Gegës. Sa mund t'jenë gjithset fotografit që keni bërë? Me numër të aman nuk mund thamë. Po është një pyetje jo dhe forte sa që t'i bërë? Por si janë të gjitha të registrume, që është për 25 e deri ditën e fundit, pa. Janë dërzuë negative të gjithë punimeve të mija. Komunikantem shumë mirë me njerëzit. Nuk e mbante vetëm për shembull që ai ishte kush ishte më i madhi fotografisë. Po ishte i thjeshtë, dhe ajo e bënte atë një njeri më të çmuar të kulturës shkodërane dhe të kulturës shqiptare në përgjithësi. Unë kam mësuar nga fotografia, nga mënyra se si kompozon të fotografinë, Shën Pici. Se për të futur në kuadrin e fotografisë, në kuadrin e mirinës së aparatit fotografik, atë që ishte më interesante për të cilën ti po fotografa. Mos ishte indiferent, që po shkrep aparat. Po hynte me ide të caktuar që të evidentonte një figurë, një peizazh, një mal, edhe gjithë figurat që i fotografonte, fshatarë që janë se cili nga ta ka një ekspresivitet original të vetin, tipik, që i lexohet ajo dëshira e malësorit, ajo gjendja shpirtënore e tij, e varfërisë apo e gëzimit. Ai kishte të gjitha. Nuk kishte se ishin fotografitë e Marubit, ishin tjetër gjë ato. Ato ishin fotografitë bërë në studio, me një skenë të mundërtume, në studio, që fëtë vishin kostume e ne bëshin foto. Ky ishte original. Ky e gjente në vend personajin
që të fotografonte. Dhe nuk ka shku vetëm një herë. Ka shku disa herë. Sepse mund të ndodhte që ky nuk e gjente atë drejtim që të shëronte. Nuk e gjente atë orar, atë orë. Po t'ja shofësh fotografitë e një nga një. Janë mund t'i komentosh një për një. Dhe ndjesh këta për se cilën ato mund t'esh një leksion mësimi. Ne nuk kemi shkollë për fotografinë, mjerisht, por ajo fotografia e Shampicit është një shkollë. Këtu më nëna nuk beti fort i knaqën në këtë dyqan, baba, se diçka se qa patë një kontradikt me punojnësit e nuk e di se si erdi puna dhe ky, me i farë sedre që mujti me përbalu dhe mu këtë oja atë ciklet, edhe dhe dorheqet që me thane u la, atë i ku erë në shpi, si mi a ba dhe këmi a ba, si mi a ba dhe këmi a ba. I blute menja që ku mos a jute, që se ishin gjutaj niri, këmë vabek, ne gjasht ishim na, gjasht fmi. Edhe maj menu një se shkojnë vlonë. Në Vlonë ka pasa ka një fotograf, një shkodran që si amaj me nëmnin, që patara dhe në burg bile matë ko, edhe patara dhe në dugajt e baba. Si amaj me nëmnin se si. Edhe i pasa ka një fotograf në Vlonë. E ja levdon të Vlonën. Që Vlona ka popullësi, ka levizje, ka kështu, ecen fotografia, ka dhe ato rrethet që janë rrethërotu, janë të dishrum për fotografinë. E ju më shmenja, tha pa shkoj, e shkoj në Vlonë. Shkoj në një nata, dy nata, diçka kështu, si dukë fort. E përshtaqme, u këthuj prep. Si mi a bëndek mi a, erdi në Lezhë. Ta bëj provi herë Lezhën, dhe Lezhë a bëndek një pazar të bukur. Ka pas gjithë zadrimen që vite në Lezhë për me, për pazar lek. Edhe erdi në Lezhë. Aty, diku gjete një mështetës në Lezhë, në komitet ekzekutiv, e që i cilja e priti me dashamirësi, që po erdhe këtu, një mojmë dhe të ashtua në e këti, edhe diku ka 54-55 diqka këshu, majmën ungarku me do banake, me do tovalina, karrika, me aparatura, do sfonde këshu, që i duheshin për fotografine, u ngarkum me një kamion edhe shkum dhe në Lezhë, kishte gjetë një dyqan aty. I shkarkum ato dhe fillaj me usaju, me mund gjanat në përvende. Edhe një tabel, edhe u qudit e njerët, u fotograf në Lezhë. S'kishim pa fotograf në Lezhë. Në këtë pas në kush në i aparat në dorë, pa jo. S'kishte ku me la, ku me ba, do vitin Shkodër, ose Shkodër në Tiranë. Fillimisht në Lezhë ka shku në kushte shumë të fështira. Ka marrë një dyqen, një kështu sa kja udë, jo ma male. Një aty ka pas edhe pritjen e popullit, një aty ka pas edhe studion. Laboratorin e Pacaju vetë, një pjesë si që me thonë, si punë po drumit ka kenë. Aty e mëllë me kompensata, vuni aparatin e stampimit. Ujë në Lezhë ishte kretë i pa mujton, gjithë shka. U do të me dalë në rrugë me mush ujën, baje me gjygyma për me la fotografia të tona punë të mësë mëjnën, ishin. Edhe jetesa një atë me hangre, me pje, me fjetë. Për dy vjetë ka fjetë një atë në mërën dëqen. Mësë mëjnë gjithë një odë shpi edhe dyqani poshtë. Dhoma ishte nëltë, dyqani poshtë. Aty e kjejtë je ma lirëshën. Se pati dyqen normal, si dyqanet të thjeshta, po pati edhe i copë për studio. Fillimisht ka shku vete, më thënë e ka morë vlane dytë Pjerinin, a i ka një mu me të gjitha punt, po kryesisht studio nuk jo ka lanë, se ishte pjesa kryesore e fotografisë, e mjeshtrisë zanatit. Ky ka bërë punë të dyta, ka dalë edhe në përfshatra për me fotografu njerëzit nërë shkolla, nërë... Me i fjallë gjellë t'i ka përdorë ma te për rrugat, që ky s'ka mujtë me i bërë, vetë ka në ndëqen. Në vërzët kena ne këtu me agjen,
ishim edhe në shkollë pa tjetër se kena kenë treja kretë, në unike. Kjo së gjosh të atë ka kenë, kena kenë ku ka shku baba në leshë. Për pushimet dimnore nuk shkoshim, se atje nuk ishte kushte, ishte të ftoftë, me u bajt, me tesha, me ishte e rëmë. Po në verë pa, në verë shkoshim, kaloshim tre mujt e verës atje. Kishim edhe shnjinin afer, e shkoshim vazhdimisht 2-3 herë një javë, me ardhishin edhe këto vllaznit me ne. Edhe punoshin si fotograf atje në plazh edhe në rrishim, vite edhe nana, shpesh herë me ne. Kry 2-3 javë shvite, o interesote për ne, shkote në shkollë me pyrësike, në punt me mësime. Zakonisht në i hanë në vite, edhe kry javë të ka arfë. Lente Pierinin atje, ose Paulinin që ka shku ma vojnë, kur ishku Pierini ushtarë. Rrite, dite në hanë rrite, të martën në adoniste. Kur hinë të shpia e dytë, kishin e farë kushtesh, për lamje, për... Mas një 2 vjetë që kanë hitë e shpia 2, baba u smurë, u ftof. Atëherë nënë ka marrë dhe nanën atje. E nënë me 2 varza vetëm me agja. Ishte thjesht një kërkesë e ti shpirtërore për të fotografuar malet që ai shikonte dhe i vlerësonte shumë, të atë dhe odhë vetë. Që ishte problemi. Edhe se cili që edhe e së studius të huj, i marrin fotografinë e shanit e marrin për model. Marrin Alpet për model, Alpet shqiptare. Të në përmjet fotografinë së Shampici. Do të kisha qefë që të bësh një ekspozit, ma di një taze me 10 fotografi, me 20 fotografi. Me 20 fotografi të bësh një ekspozit të Alpeve tona në një salon. Edhe në Balkanin perëndimor se jemi mësu të shita. Ta që e në Balkanin perëndimor se kure kemi toni. Malësia, atje s'kishte mundësi me bën shumë shkrepje. Për arsye se si së thaq, në atë aparatin e mëllë, kishte vetëm 6 plaka, 6 gjama. Nuk kishte më tepër, po ti hargjote 2-3 këtu për një pamje. E 2-3 për një pamje tjetër, që do bëndë e mandena? Se do të me pritë në shku në një familje, në një shpi, me futët me të jestekun e erët që kishte me vetë dhe atë, me futë ato kasetat mërënd, për me kjek ato gjama, ato plaka, me futë në qeset zezë, që mos të ekspozohen, mos marrin dritë, dhe se dritë i dëmton të filmat, edhe me futë tjera të pa ekspozume, në shasit me këto. Që që do të bëte vetëm një shkrepje. Ajo kishte synin ekspozimetën. Synin ti dite me kalkulu, dritën, shpejtësin, të dhe tak, pra nëjtë të thash, u futë të sa vite prej anë, u futë në laborator me la, edhe në kjo që ka bane në i gabim dhe vogël, korrigjohte me larjen këtë tjerët. Dhe gjitha plakat i kishtë pranushme, të thonë, të ekspozu me mirë, dhe la me mirë me kujdes. Po ky me aftësit e veta, e kishtë profilizu, si të thush, në atë tematikën e fotografisë ti. Nuk merresh me çdo lloj fotografie. Procesi i larjes ka dy solucione. Një në një bacinel, i thona në një en, ku përgatit e solucionin për zhvillimin e negativit, filmit, gjamit në këtë rast, në temperatur, si që ka vanë fabrika, që në kutin këtu ka qenume se me qarë temperaturët dërlate, si dërlate, sa minuta dërri me këtë temperaturë, ajo negativin në zhvillus, dhe futët e atje me kujdes. Mënyrë krejt primitive kjo, se sot është modernizuja punë, krejt primitive e futë në të bacinele në të që të thasë, dhe rrinë duke e leviz nga i qikë që mos kryoj fluska. Nga herë duke futë aty, dhe mi futët në i fluska, e fluska nuk e lenë mu zhvillu aty ku a fluska. Dhe rritë aty e levisë të jetu në ka jarë. 7, 8, 10 minuta, 15 minuta, si që kishte dhënë fabrikat e minutajin, se sa duhet. U zhvillon të këtu,
Mandoj u funte një bacinel, gjithmonë nërsin të plotë, u fute një bacinel tjetër për të shpla me uj, me shplajfje, dhe fute një bacinel tjetër prap, ku ishte fiksimi, u fiksote të shik, kjo i marsh që ka ardhë nga zhvillimi, plarja dhe u fute në fiksim, u stopon të aty të shik, u fikson të ajo, edhe rrinte a i marsh. Masi u fikson të mas një 10-15 minut ashtë aty, mund të dzirët, mund në shetë dritët për ta pa, se që ke ba. Kjo ishte zhvillimi i filmit, i negativit, i plakës. Të s'ka pas filmat ko, për plakë. Unë kam pas mundësit edhe, që kam pas shumë ekspozita në përbotë, edhe kam pa nga mazat të ndryshme, nga ato që më kanë sjellë gëzim, pa dhe nga ato që më kanë ndjellë indiferentizëm. E thjesht si më ndenjë me bo fotografi. Po, kam bindjen që Shani është i veçantë, është një perle fotografisë shqiptare edhe e Ballkanit. Në qershor të vitit 1920 në Shkodër, zhvillohet gara parë ciklistike, e cila në analet e sportit shqiptar vlerësohet e para në shkallë kombëtare. Këtë nisë e morën disa të rinj, shkodran, Shegert e Zanaçi, të cilët me bicikletat e tyre dhe me shpenzimet e tyre merrin pjesë në shoqërinë kulturore sportive të qytetit që drejtohej nga shkrimtari i shuar, Adhetari Kil Mosi. Drejtimi i garës së parë sportive ishte Shkodër Kuplik dhe kthim 36 kilometra në një rrugë me tepër karvanësh se sa automjetësh, plot gurë grupa. Kjo ngjarje historike u fiksua nga fotografi Shan Pici. 5 vjet më vonë, më 1925-ën, në muajin shtator, do të merret përsipër një ngjarje tjetër sportive me rëndësi kombëtare në rrethin e parë ciklistik të Shqipërisë. Do të përshkohet fundemaje Shqipëria, që nga Shkodra në Gjirokastër, përmet Kylçyr e Korçë, Berat e Elbasan, Durrës e Tiranë, qindra dhe qindra kilometra rrugë të pasfaltuara, duke ka përcyer përrenj dhe lumet e rrëmbyeshëm kodra dhe lartësi me bicikletë në krah. Asnjë shpërblim, asnjë trajtim, asnjë pagesë, asnjë ndihmë teknike. Të gjitha të tyre, bicikleta dhe veshje sportive, ushqimi, fjetja në përhane dhe hotele, deri edhe ilaçet dhe vizitat tek mjeku. I vetmi shpërblim ishte ai i popullit, i cili në gjitha qytetet e fshatrat që përshkuan i priti me zemër të hapur. Për fatin e analeve tona sportive, këtë rreth ciklistik e kemi të fiksuar deri në detajet më prekse, në kalimet e lumeshe lartësish, në rrëzime dhe ngritje, sepse ishte përsëri fotografi shuar Shan Pici që pa asnjë shpërblim, por me dëshirë dhe kënaqësi në zjarr të një adhetari, shoqëroi grupin kudo duke përjetësuar këtë ngjarje me rëndësi kombëtare. Koka e një apasionume edhe më sportit, edhe mori vesh që po bëhet një garë ciklistike në Shqipëni, u angazhu me mishë me shpirt, me aparatura, se ju desht me i bajt vetë, se kur ka shku në për malcina i kanë vënë malcur të kalin, me bajt aparaturat, vetë ka ecë në kam e në kal, ka bajt aparaturat, nërsa në këtë rast, i bajti vetë me gjithë që i shkoj me makinë, po e ka një katë garë deri në Vlorë. Ka të zote më nëjë ciklistët, edhe ata tonë kanë kënë të apasionumës ciklizmit me bicikletat zakonshme, e kanë bo e veshjet e tona i kanë posë gjithë kosh dvetat. Ka pas një aparat shumë për zemër, një edhe më i vogël se këta, se ardhë të ju modernizu të shi, edhe një 4x6, shumë profesional, shumë i mirë, aparat i mirë. Ej, me atë mandin apat një aparat që s'kishte nevoj me marrë as stativ, as aparat mal, por një aparat që futë në i qandë vogël aty dhe dele ecë veç, e zoti me ecë me të nalu këtu, nalu ty, edhe mund kishte mundësi me bërë shkrepja dhe ma tepër. Saj, hiq filmin, fut filmin tjetër. Një film, dy filma, tre filma, katër filma, në rohë vetëm që i bante 12 poza i filmi. I kise vetëm për 12 shkrepje, i qatë e film, po të film tjetër.
në atë pikë, ku ai kishte vunë synin për me fotografu, po ta marrë dhe fia ma nëllë, pele ma sënë që ma buku. Po të dali fia ma majtas, ase ma djaftas. Dhe në gjete, edhe bëndë e nga kuri stampon, të i bëte ka i kartonin. Dhe shiftet, si të pëj duke shë ma buku. Po konsultuat edhe me vlesnit e vetë që i kishte aty për. E gjetat e që ishte ma bukra, ato tjera ti lete një nanë. Te e paketon të e runë të mire, futë në zarf, të rujtë në dhe vetë edhe emnin e vendit ku a ba, edhe një numër që e registron të në liber. Qysh në lejë ishte i lobën. Po, e po, dëmës doshme se edhe këta djelën të shko një një ushtar, eja, mës gjej punë, hinë në komunale me punu gjithë qa, se s'kishte punë i herë fillimisht. Po atjetër një ishte ushtar, nërta. E u dëtyru me hi dhe herë në kooperativë këtu. Ja morën edhe i herë aparaturat tona që apruni me vejdi prej lejët. Dy herë janë dërzu atje. Edhe punoj një 4 vjetë i kësho. Nuk ka punu ma shumë, sa më dhe u lëllë shumë. Ishte e pa mujtën me e që u ma në punë. Ja, shumë pak ma sa dhejna. Shumë pak dhe u dispru nga kjo punë e fototekes e kësho. U mërzit dikush, nuk e di se kush i pa të kërku. Disa pamje nga Shkodra, disa pamje sidomos e rruga për nga Parruca edhe drejt për në te ura e Baçallekut, te ura Bunës. Drejt dikush i ka pat kërku disa fotografi edhe pat hyp në për katet 5-ta, 6-ta sa ka ja, ti fotografu këtë, fotografu andaj na. Diçka pat bën diçka gjëra. Po shumë pak, shumë pak. I pa të ndahë këto disa negativat më të bukra, më të mirat, nda një nanë. Fut një skut diku edhe erdi puna u dorë, u prishpia të dolin. Këj majti ata. I majti një nanë. Fotografit i kam gjetë unë, këto, të nana. Dhe baba vdicë më dhina. Dhe kam gjetë të nana. I kam pa marri grupë fotografisë. Këtë do shkoshin mu jelë. Dhe sa të negativat i gjeti i gjithën dhe të nda me një nanë. Pak janë, po, i pa të gjithën. Dhe është më marë shemull për që kam unë djeni edhe që kam ni, dhe më thanë, mamra, pa, këta kanë komuniku, ja zakonisht mirë. Këta faza i kanë pas qysh në fazën kur këta kanë kënë gjithë privat. Këta kanë bashkunu me një tjetërin. Kanë pi, pare se me hapë dyqanet janë mlelë, kanë pi ka i kafe dhe një kusish kanë diskutu lidhje me punën që ata bojnë, kanë pyt njëni tjetrin, kanë këshilu njëni tjetrin, edhe kështu që ata kanë shku mjaftë mirë, kanë pas një harmoni të mirë. Fotograf në përgjësi, pra flasë për fotograf e vjetër, por mendoj që edhe trite kanë trashigu këtë harmoni, cila i shërben se këta i kanë përfacu kulturën e qytetit, pra. Kanë kanë personaje, pra që kanë kanë komunikim vazhdimisht me klientat. Fotografinë artistike e tia është profilizume. Janë Alpet dhe fushat shqiptare të zonës e Veriut. Alban duka qenë, nuk po djejmë në tjetër dhe parë. Sekundër mi ka të reguar ai vetë. Ato mundimin që ka patur, por edhe ndihmën e fshatarëve që mund ta kenë ndihmuar me çopri këtu ndërja aty me veglën e vet. Ndërkohë që krimtaria fotografisë përgjithësi, fotograf të ndryshëm nuk kishin të njëjtin profil. Ndryshe ishte Marubi si fotografonte aty, ndryshe ishte Petrit Komi që fotografonte jetën njerëzore, ndryshe ishte djali i Shanpicit, Nikolini, që fotografonte atje në atë sektor. Të rëndësishëm, edhe a i kishte vështirësit e vetë. Ndërkohë që Kimi Shampicin i veçantë, si kundur është Kristaq, Sotiri në Korç. Janë dy maestro që e kanë bërë zhvillu fotografin, e kanë kriju fotografin në i profil të veçantë. Të bindur se kjo është fotografia vërtet. Unë jam i bindur që ajo është fotografia vërtet. Artistike.
Fotografi mund kemi miliona dhe gëzom, sot veçanërisht, ban miliona fotografi, ka miliona njerëz që bëjnë fotografi, kjo më gëzon, sa më shumë, më mirë, më shumë informacion për çdo cep botës. Por, ato që profilizohen, që binë sy shumë, që vrejnë çdo kënd, çdo cep të fotografisë, si e kompozojnë ato, është një veçori. Në një ndër organet e shtypit kulturor të viteve 87, me datë 26 korrik, shkruhet një shkrim nga Gjyhercani, ku thuhet: këtë ditë, në një nga mjediset e ekspozitës kombëtare të kulturës popullore, u hap ekspozita fotografike e Shanpicit, me 65 punime, që janë pasqyrë e sinteze punës së tij gjysmë shekullore si fotograf. Përmes fokusit të aparatit të tij, shpalosin kryelarta e madhështore Alpe tona. Me anë të këtyre fotografive, vizitori kundron një peisazh të ashpër malor, ku lartësohen në qiell kreshtmajet e ngarkuara me borë, ku ndihet madhështia dhe monumentaliteti i tyre. Në objektiv është fiksuar edhe dekori gjetur etnografik, pasuria kostumeve popullore, banesa tipike të këtyre banorëve, pasuria kulturës materiale e shpirtërore. Këto motive zënë vendin kryesor në krijimtarinë e Picit, duke e portretizuar atë si fotograf të shuar të peisazhit. Pici nuk donte vetëm bukurinë dhe ashpërsinë madhështore të Alpeve, por edhe të fushës, plantacioneve, e pemëve në lulëzim, kaltësinë e bunës në këmbët të kështjellës dhe mbi gjitha punën plot pasion të bujkut, të peshkatarit, të kopshtarit e muratorit. Firma Kodak pra ka kanë një firmë të cilën këta vazhdimisht kanë bashkëpunuar kryesisht. Pra, letren, filmat, gjithçka vishin për jashtë firmës, me të cilën ta kishin raporte pune. Edhe natyrisht u mbyllën, aty e humbi komunikimi për sa i përket mandej na pjesë në shoqë sistemi. Me ardhjen e demokracisë, Kodaku bën kontakt me zotni Pjetër Logorecin, i cili ishte edhe ai pasionant i fotografisë, më thon vetjake, më thon po ne ashtu dhe kishte pas kontakte me të, dhe kur ata i afrune një ftesë, thot, a mund të nga bëri tash, se dina që në Shkodër është familja Pici, ku kanë kenë tre vlazen që kanë punu. Edhe kërkojmë edhe dishërojmë kjo usata e pranojnë ftesën që jena pesëri bashkëpunëtorë përsa i përket, na si firmë e ju si. Ko kanë një i shumë i qetë, i dashtën, jo veç me familjen e vetë, po me tonë farefisin. Te për i doshtën kokenë, te për i interesun për gjithë këndë me një mu. Geni fotograf vazhdoj për i Shanit, i cili afrojt të tredim fotograf. Dy e vazhdune, Nikulini e Pierini, nësa Paulini mori një zanat tjetër. Ashtë knatësi edhe për ne, që sot edhe djali Nikulinit, Margetini, cili trashegon edhe emrin e gjyshit, është vazhdimësi këti genit që na shpresojmë ta ruajmë dhe ta transmetojmë edhe në brazat e ardhshëm. Alpinisti Shanpici ishte Bredhës, mes malesh, jo vetëm për alpinizëm. Mbeti Bredhës, vetëse, kryesisht për imazhet plot art që na la. Fotografia lindi nga mençuria njerëzore në mjediset shkencore të shekujve, kur nisi fotografia që praktikim, që dhe mbeti veprim zanat, që mësim gujor, mbeti e than, stafet. Me pak të shkruame të ullzimit praktik, me diku në i shenim vetjak, nuk mësohi vetëm me sy, të gjohi edhe me vesh, praktikohi përmes lodhjeve dhe humbjes. Rezultati vononte, dëstohej dhe përthyhej në shpinë të kohës. Fotografia do të quhesh një herë zanat, ashtu si ja mësonte ustaj Qirakut, thëndryshe, më i rrituni, ullzonte vosrakun. Të gjitha këto faze i kaloi Shanpici,
tamam, ashtu si shumë të panumrueshëm në tan botën. Por Shanpici i la të shumtët dhe u rallua këtë zgjedhurit. Nga sa i u zhrua ndjesia fine që flinte, u zhrua për të kapun dhe jetësuar sharmin e jetësis. Shanpici hyri kështu në veçantinë artistike. Mark Pici, i mbiquajtur një Shan, tan jetën ja kushtoi fotografisë. Shani që i Zoti t'i përzente ca halle jete dhe të vraponte mentar mbas ndjesisë së zemrës. Shanpici lindi nga zanati, por nuk mbeti në zanat. Lindi në Shkodër dhe përzgjodhi përreth Shkodrës qytesh Gjani. Për fat, ne të vonëve na kanë mbetur disa mira negativ të fotografitë e tij dhe do të kemi kohë t'ja zbërthejmë me dashamirësi ndjesinë e shpirtit. Ky është Star Memory për sot. Ritransmetimin e këtij emisioni ju mund ta ndiqni nesër, pra të dielën në orën 12:30. Së fundmi duhet të falenderoj të gjithë ato të cilët qenë bashkëpunues, familjarë dhe kolegët e tij, që qenë mjaft bashkëpunues dhe mjaft dashamirë për krijimin e këtij materiali biografik në respekt të punës dhe të artit që na la Shanpici. Unë ju le të takim përsëri të shtunën e ardhshme në po të njëjtin orar, 20:45. Deri atëherë, mirupafshim.